Me ne, janë lajme tani. Kështori sot, thad ledioni dhurata do bëhen për fëmijet, por edhe për dhurata duhet patur një loj kujdesi. Që kujdes? Sepse, në fakt, kur ne japim lodra fëmijive, duhet të dim se e para me që materiale janë bërë. E dyta pastaj, nëse do ngrejmë një shkallë për gjejshmërie edhe kujdesit e gvetja, do të përpiqeshim që në të ardhmen fëmijëve t'u dhuronim lodrat cilat po ashtu nuk ju dëmtojnë shëndetin. Dhe Anjela Vasili, që vjen nga organizata për lëvizjen e gruas për zhvillimin integral, mirëmëngjes Anjela, së bashku me një kompani britanike, mos gaboje, dhe një kompani tjetër, mbështetur nga Bashkimi Evropian dhe WECF, kanë bërë një studim në tregun shqiptar, po tregun ballkanik përgjithësi. Dhe si u ka rezultuar? Në fakt, ajo që kemi parë në tregun shqiptar është më të vërtetë shqetësuese. Në fakt është një reflektim i asaj që ndodh në Europë. Në Shqipëri, një pjesë e madhe e lodrave vjen e importuar dhe kryesisht nga Kina. Në fakt, deri në 2002, Kina ishte vendi i 20 i importimit të lojrave nga jashtë, por këto vitet e fundit ka arritur në vendin e 4, që i thot, me njerë në bazë vënde se të rëndësishme si që shumë Italia dhe Greqia. Problemi që ndronë sepse këto lodra, sigurisht edhe për Shqipërinë, sepse importimi i këtyre lodrave në Shqipëri, sidomos kohët e fundit, është rritur shumë. Ajo që ndoja të theksoja është sepse këto lodra janë jo vetëm të rrezikshme, por dëmtojnë jashtëzakonisht shëndetin e fëmijëve dhe kuptohet janë një kategori më vulnerabël dhe si e tillë duhet i duhet kushtuar me të vërtetë rëndësi. Po si e dëmtojnë shëndetin e fëmijëve lodrat që janë made in China ose made in China? Problemi që unë mund t'i jap disa shembuj, pra çfarë ndodh në tregun shqiptar? Janë lodrat si për shembull kukullat apo robotët e çmontushëm. Ata kanë disa pjesë magnetike, të cilat kanë përqindje jo të kontrolluar të plumbit. Flasim për ato që lojra që nuk janë origjinale dhe jo të kontrolluara. Dhe kjo çfarë bën? Kjo dëmton gjakun, pra mund të sjellë sëmundje kanceroze dhe ndërkohë ndikon edhe drejt për drejt edhe në tru. Pra jep disa efekte anësore të cilat shkojnë deri në vdekje prurëse, për të mos folur për helmimet, për mbartjet bakteriale. Shifë tani si funksionon. Ka dy kategori, pra praktikisht ti e merr një lodër kineze me 5000 lekë vjetra dhe bën një dhuratë dhe kënaqësh fëmijë, ndoshta bebi me kica dhe veta fillon me kafshon dhe vika kjo problemi i materialeve jo të mira që ndikojnë drejt për së drejtë të shëndetin, ndërkohë që lodrat që kanë atë le të themi markën e cilësisë që e nduhet të prodhuese, çfarë? Pra praktikisht janë lodra të cilat kanë një çmim më të lartë, cilësia është më e mirë edhe jo të gjithë e përballojnë. Sidomos ka një stres familjar që nuk e përballojnë dot. Shumë e vërtetë. Tani pyetje, fëmijët pa lodra nuk i lëm dot. Por ama çfarë kujdesi duhet bëjmë prindrit në momentin që fëmia afrohen përpiqet që ta vendosë në gojë etj. Etj. Ka edhe lidhje vendi ku i blejnë këto? Sigurisht. Atëherë do të kemi parasysh që ashtu siç that ju, e rëndësishme shumë edhe ajo përbërja kimike e lodrës. Dhe kjo përbërje kimike është reflektuar normalisht në etiketë. Ajo që vihet re në tregun shqiptar është që këto etiketa shpeshherë nuk ekzistojnë. Pra, thjesht një amballazh, thjesht në një qese. Ka etiketa të cilat nuk përputhen fare me përdorshmërinë e lodrës. Për shembull, lodrat që janë armë janë për fëmijë mbi 12 vjeç, në fakt që ndërkohë që në këto etiketa shihet që mund të përdoren nga fëmijët 3 vjeç. Ka lodra që s'kanë markën e Bashkimit Evropian. Se disi me mentalitetin e vendit që i prodhon, ndoshta automatikët ati i përdorin që 3 vjeç. Jo, këto janë gjithmonë të miratuara, të provuar në laboratorët e Bashkimit Evropian, pra funksionon ai shkëmbimi i informacione. Pra dihet në Shqipërinë nëse vjen hyn një lojë e cila është e rrezikshme, ajo më njëherë nëpërmjet inspektimeve teorikisht duhet të hiqet nga tregu. Megjithatë, nuk është të thonë që fëmijët nuk duhet tashmë të luajnë me lodra, duhet thjesht një kujdes. Si mund ta them, një kujdes nga ana e prindërve, edukatorëve, e vetë mësuesve pse jo, në përshkolla, të cilët duhet të jenë të aftë për të, nuk po them të bëjnë kimist, por duhet të jenë të aftë të ndjekin udhëzimet. Dhe nga studimi që ne kemi bërë në kuadër të prezantimit të raportit, për Shqipërinë kemi vënë re se konsumatorët po janë shumë të koshent që ka lojra të cilat mund të jenë të dëmshme. Për shëndetin, por nuk janë të informuar për sa i përket listës së lojrave të cilat nuk lejohen në treg dhe njëkohësisht nuk janë të informuar mbi institucionet që merren me inspektimin e tyre. Kështu nëse unë si prindër mund të gjeja një lojë që
është rezulton e dëmshme, atëherë unë duhet shkoj të ankohem diku. Pra, prindrit nuk janë nga kjo anë edhe shumë të informuar, pra janë koshent, por janë nga anë tjetër neglizhent. Po ja informojmë ne para nëse unë si prind gjej një lojë e cila teorikisht i bën keq fëmijës tim, ku duhet shkoj të ankohem? Atëherë ekziston inspektoriati qendror teknik, pra Ministrisë së Ekonomisë, i cili është një institucion i cili merret pikërisht me mbikëqyrjen e tregut. Dhe sipas të dhënave pikërisht të këtij inspektoriati, kohët e fundit, numri ka rritur deri në 890, rreth 900 lojra që janë konfiskuar. Lojra të cilat hynë pikërisht në këtë listën e zezë, nëse mund ta themi, të Bashkimit Evropian, pra lojra që nuk lejohen. Mund të përmendim në një nga këto lojra të listës së zezë, që nuk ka shumë interesante. Nuk do doja të përmendja emra konkret, megjithëse mund të them. Kompanisht, megjithëse më një. Thash për shembull, bëhet fjalë a dhe tu mbacet? Tumbacët e thjeshtë kanë përbërje kimike sepse kanë gjyrues, të cilët kanë një lloj substance e cila nitrometrin, në mos gaboj, e cila nëse kalon mbi 0.091%, atëherë shndrohet në një lëndë helmuese kancerogjene. Megjithatë, ka edhe për shkakun, nuk e di, nëse ka rastisur, iriqet që janë me drita. Ata janë shumë lehtë të ndezshëm, flamabile. Dhe ndërkohë mund të ndodhi edhe një shok elektrik, varet edhe ku ndodhet fëmia në momentin, ose përmbajtje bakteriale. Pra ka shumë gjëra të cilat nuk është e thënë thjesht plumbi, ka shumë gjëra që mund të një pjesë e një lloje e cila mund të gëlltitet edhe po, mund të bëjë keq. Është e botuar diku kjo lista e zeze lodrave që prindrit nuk duhet i bëjnë, në sensin që ta konsultohen me këtë listë. Në internet nuk ka përshtypjen se po, e di pse, sepse përpara ca kohësh më është dashur që të shoh në një prej edicionit live në Itali, një listë shumë gjatë kur shteti ndërhyri atje dhe jo vetëm Italia, po edhe shumë vende të tjera të Bashkimit Evropian e kishin këtë lloj problematike. Po atje shteti është shtet, do të thonë nuk është shtet prej letre. Edhe gjërat funksionojnë edhe deri tek lodrat, duhet të them. Megjithatë, kur prezantohet raporti juaj? Atëherë, më raporti prezantohet kësaj shtune. Është një raport mjaft i rëndësishëm sepse evidenton pikërisht ato faktorët kryesorë, të cilët ose më elemente që mund ndihmojnë në mos përzhdukjen të paktën për eliminimin e rrezikut në tregun shqiptar, në tregun shqiptar, sepse duhet kemi parasysh një gjë që nuk bëhet thjesht për tregun çam apo për medresen, bëhet fjalë edhe për shitës ambulant që janë në mes të rrugës, nëpër trotuare, dhe për më tepër nga kohët e fundit inspektoriati qendror teknik ka inspektuar edhe shitjet ambulante që janë pranë shkollave. Dhe në dy prej tyre janë gjetur pikërisht këto iriqe që unë ju përmenda më përpara. Pra, mirë kur fëmia është e shoqëruar nga prindi që, okay, është disi kontrolluar, por në momentin kur është në shkollë, del për të blerë një patatin, ndërkohë është dhe një lojë, atëherë merr dhe lojën, pa ajo lojë mund të jetë e dëmshme për shëndetin e tij. Pra, duhet jo vetëm prindrit, por edhe gjyshit, edhe në shkolla, ne kemi bërë disa trajnime jo vetëm me mësuesit, edhe projekte me vetë rinj, të cilët e kanë shprehur mendimin e tyre për lëndët e rrezikshme në lojra, në projekte, në tema të ndryshme kemi organizuar. Ne urojmë që diçka të lëvizë sa i përket kësaj, sepse në fund kush prej nesh do të donte që fëmia viti kushdo fëmijë të luajë me një lojë të rrezikshme. Anjela, faleminderit shumë që erdhe. Ju falenderoj juve për. Dhe të urojmë një punë të mbarë, ne fëmijë do të kemi vetëm pas pak në studio do të pyesim në luajnë me këto irigjet apo jo. Po ma do më ndja mua se jo se kështu duken super, super të shëndetshëm edhe madje edhe të gojës. Si thash për para njërës, si thash ku jemi kinge? Kinge je vetë, më thamu. Kthehemi pas pak.